Majmem, kur ka pa fitu e herë në 96-ën, ka pa fitu balli kombëtar, parti. Ishte loja atëherë, që mi avin balli kombëtar, avin bashkin. Edhe të regoshin të shkanë shku në Amerikë ta, Berisha, kanë që kanë gjendë anë atë kohë, të balli, ky, Safet Gjulali e këtarë, që kanë gjendë atëherë, kanë shku në Amerikë. Me vedi kanë marë edhe Bari Buricin. Bari Buricin ky i balli kombëtar. Kur kanë shku në Amerikë, janë ullë, Davolin Washington, Davolin kështu vezake. Këtë janë ulta të Washingtonit, këtë janë ulta të tonë. Të kanë gënë aty të holli hotelit, po thonë. Por mi marë për përësin, ka shku një i kamarier i thaë, se i ka gënë burë në mosh, i thejon, i veshën me kostumat njës të këtë tonë. Të shë jam e blëk kështu, po ka pas i dosje, kështu tip si të prezentimit. Normal, ha. Por mi marë përësin. Ale ka fillu me këta Amerikan, e ka pat paren, i ka baj Jack Daniels, i ka baj këtë dyti, Johnny Walker. GNB, Bari Borici, ka thënë. Kujtu se ka pas emrat atje.